Nga vitin në vit, në Elbasan vëret një rritje kërkesave për të përfituar nga bonusi strehimit. Vetëm gjatë vitit 2018 kanë përfituar nga programi social 30 familje, pas kërkesave të familjeve në vështirësi, por edhe kontributit të lëvizjes rinore dhe gjykjane, u bë mundur që këtë vit përfitonin më shumë familje. Ka nga ato familje që përfitojnë të plot subvencionin e qiras, sikurse ka të tjera që përfitojnë të pjesshme, por sërish konsiderohet ndihmës për ta. Bonusi strehimit është një program social strehimi që u vjen në ndihmë familjeve të pastreja dhe në nevojë për sa i përket mbulimit të pagesës së qiras nga ana e shtetit. Për familjet të cilat janë pa të ardhura, pagesa e qiras subvencionohet deri në masë 100%. Pas informimit të bërë nga organizata Lëvizja Rinore Egjiptiane dhe Rome, shumë familje të pastreja aplikuan dhe dorëzuan dokumentacionin nevojshëm pranë bashkisë Elbasan. Duke qenë se për këtë vit numri kërkesave për aplikim ishte i lartë, aktivistët së bashku me familjet interesuara për të bërë pjesë e këtij programi strehimi kërkuan dhe advokuan me Këshillin Bashkiak dhe Bashkinë Elbasan për shtim buxheti në mënyrë që të rritej numri familjeve përfituese. Si rezultat i përpjekjeve të përbashkëta, Bashkia Elbasan mundësoi shtim buxheti në krahasim me vitin paraardhës. Për vitin 2018, 30 familje rome, egjiptiane dhe kategoritë të tjera përfituan bonus strehimi, pra lehtësim të pagesës së qiras. Bonusi strehimit është një bashkëfinansim midis Bashkisë Elbasan dhe Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë. Personat e tjerë të pastre që duan që nuk kanë informacionin si të aplikojnë dhe të dorëzojnë dokumentat e duhura, organizata Lëvizja Rinore Egjiptiane dhe Rome mund të ndihmojnë në shpjegimin e procedurave të mëtejshme. Kjo krye familjare përfitoi nga bonusi strehimit, ajo shprehet e kënaqur që pushteti lokal i aprovoi kërkesën, ndërsa thekson se është duke përgatitur dokumentacionin për vitin 2019. Unë jam një nga familjet që kam përfituar bonus qira. Dhe falenderoj shumë sepse kjo bonus qira më ndihmon shumë sepse nuk kam të ardhura për të paguar. Nuk mundem dot dhe shpresoj që unë tani fitova në 2018, shpresoj që po bëj dokumentat dhe për vitin tjetër, që bashkia të më ndihmoj prapë me këtë bonus qiran për vitin 2019. Jam përfituese që disa herë e bonus strehimit, jam e kënaqme, kam bërë dokumentat për sëri, shpresoj që dalë përfituese. Fondi përdorur për bonusin e strehimit është një bashkëfinancim i Bashkisë Elbasan dhe Ministrisë së Financave. Të gjitha ato familje që kanë paqartësi në përgatitjen e dokumentacionit të rritjes lëvizjes rinore egjiptiane dhe rome u vinë në ndihmë.